Prej ditësh në parkun arkeologjik kombëtar të Bylësit, ekspedita e Institutit Arkeologjik po punon për të tretin vit për gërmimin e cisternës së qytetit antik të Bylësit, e cila shërben për rezervuar në ujrat e një stadiumi. Puna do të vijojë deri në 20 tetor mbi këtë vepër të së kaluarës që mbetet më e madhja e Ballkanit antik të asaj periudhe. Krahas gërmimit, njëkohësisht po bëhet edhe restaurimi i saj. Pjesë e ekspeditës janë Instituti Arkeologjisë në bashkëpunim me njësinë Arkeo Bylis të Akademisë së Shkencave, Parkun Arkeologjik Bylis dhe Grupin Geofizik. Për të diskutuar më shumë rreth këtij projekti dhe ecurisë së gërmimeve në Parkun Arkeologjik të Bylisit, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me arkeologun dhe historianin Eritan Ceka. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë mund të themi për këtë gjetje të re, për këtë vepër e cila me sa duket do të dalë në dritë? Por në fakt është një vepër e zbuluar që në vitet 80, por që mbeti e papërfunduar për shkak të mungesës së një metodologjie pune, por edhe të nga tresave që u krijuan pastaj, qoftë me mungesën e financimeve, me shpërbërjen e Akademisë së Shkencave, me themi reformat absurde që u bën në fushën e trashëgimisë kulturore dhe përpjekjet e fundit e Institutit Arkeologjisë, në këto tre vite kanë synuar që të kthejnë energjinë, të kthejnë koordinimin, veçanërisht bashkëpunimi i arkeologëve me restauratorët. Kjo është një vepër, ndryshe nga monumentet e tjera, nuk është mbi tokë, është e gjitha në tokë, është imagjinoni një cisternë të madhe ndërtuar gjithë me bloqe gursh, me lartësi 8 metra, me gjatësi 50 metra, që mbante miliona litra ujë, të cilat ishin të domosdoshme në rastet e mbledhjeve që bëhesh në agora, sepse është në qeshin kryesor të qytetit, por edhe në rrethimet e gjata të qytetit. Pra, kjo që po bëjmë tani, që për tre vite është në drejtimin po themi është një projekt i Institutit Arkeologjisë, që drejtohet nga profesor Luan Përzhita, që aktualisht është drejtori ose rektori i Akademisë së Shkencave Albanologjike, në bashkëpunim këtë vit edhe me Arkeo Bylis, që është një njësi e re krijuar nga Akademia e Shkencave, pikrisht për krijuar këtë sinergji, e cila synon që me ndërhyrje jo invazive, do në duke mos gërmuar të identifikoj qka në toka e Bylisit. Po punojmë kras cisternës me të njëtin ekip, po themi me të njëtin energji, edhe për zbulimin asaj që akoma fshenë në toka e Bylisit. Besoj që me një investim modest nga qeveria shqiptare që nuk i kalon të 15.000 eurot, kemi një energji ku është bashkuar edhe bashkia e Ballshit. Pra herë të parë mund të themi që në kërkimet arkeologjike është faktorizuar, si edhe biznesi lokal, me një firmë që prej vitë është Shkëlqimi 07, i cili ka sponsorizuar transportin e dherave, ngritjen e bllokeve të rënda, për cilat ne nuk kemi pajisje dhe kështu me radhë. Unë mendoj që është këmbana e alarmit, se si mund të jenë dhe si mund të mos jenë gjërat. Pra, kjo që po bëjmë, është sinergjia, ku ne ftojmë të bashkohet më njëherë projekti i BE-s për Bylisin, është një projekt gjigant, për i cili akoma s'ka ardhur në Bylis, pra kemi vetëm shqiptar, nuk kemi akoma BE-n, pavarësisht se ka miliona euro në rezervat e saj, po punojmë me investime modeste të qeverisë shqiptare, ashtu si, o themi, do jetë modeli se si në të ardhmen mundet me pak shpenzime të organizohen pun të mira që t'inkurajon veçanërisht rinin. Kemi për herë të parë dy arkeolog të ri pjesëtar të ekipit ton, një student dhe një arkeolog të dy nga vendi, njëri është nga Klosi dhe tjetri është nga Ekali, pra janë tamam vendalit që kanë ardhur të punojnë për herë të parë në Bylis, në këtë sens, si pjesëtar të ekipit, dhe ajo që unë kam vlerësuar në të veçantë, interesimi i pushtetit vendor, interesimi i deputetit të zonës, se kanë ndërhyrë direkt për këtë angazhim, është bërë pjesëtar, po themi, i punës tonë, do të Ismet Beqiraj, edhe Qerim Ismailaj, që është kryetari bashkisë. Unë mendoj që kjo
ky koordinim, Akademia e Shkencave, Instituti i Arkeologjisë, Bashkia edhe pushteti po themi i biznesit janë garancia më mirë. Ftojmë tani dhe bëhen me ato parat e veta po duan të vinë, janë të mirë pritur. Po, profesor, siç e thatë edhe ju, një zbulim e një vepër e një rëndësie të veçantë, por ndërkohë, a është e nevojshme që të kryen gërmime të tjera për rreth zonës së Bylisit? Ne kemi zbuluar vetëm mund të themi me përpjekjet që nga 1978 jemi dy persona që kemi nisur këtë punë me si arkeolog, unë dhe profesor Skënder Muçaj, restoratori i minjor Lazar Papajani që s'është më përkalon një trashëgimtar të denjë tek Edmond Agjiraj, që kemi pjesëtar të ekipit tonë, Pullum Naipin që është topografi dhe skisografi që në fillim, pra kemi një staf të vjetër po ku është bashkuar Luan Përzhita, mund të themi që brezi mesëm, nuk do ta quaj të ri, dhe Olgita Ceka që është brezi i fundit i arkeologjisë. Mendoj që është një vazhdimsi e traditës arkeologjisë shqiptare krijuar nga profesorët e mëdhej Asan Ceka, Skënderan Amali, Frano Prendi, Selim Islami, edhe besoj që për komunitetin lokal, për një krajinë e cila është traumatizuar nga mbyllja e fabrikës e rafinerisë së naftës, duhet shohin të ndizen sa drita të tjera. Dhe Bylisi është pikërisht një dritë shpresë se ky vend, nga një vend ku mbante era naftë, mund të bëhet një vend ku të zhvillohet turizmi. Nuk është vetëm Bylisi, ky është rajoni më i pasur me qytete. Mallakastra fillon që me Dimalin, ka qenë pjesë po themi territorit të Bylinëve në një farë mënyrë, që akoma nuk është kthyer në një park arkeologjik. Është Gurzeza që akoma nuk ka monumentet mrekullueshme, ka qenë kryeqyteti i lirësh, Margulliçi, një nga qytetet më të vjetra në territorin e lashtë Shqipërisë. Dhe fare pranë, vetëm 1 kilometër nga Bylisi kemi Klosin. Pra kemi një numër të madh qytetesh, kjo është kurora e qytetërimit i lirë, ne krenohemi që vim nga lirët, por nuk ka vlerë vetëm vjetërsia. Ka vlerë që vim nga një popull i qytetruar, kishte teatr, kishte stadiume, vepra inxhinierike, imagjinoni që është e vetmja kjo vepër që kemi, ku ujë stadiumit gjatë dimrit mblidhe në një, po themi, cistern, që është më e madhja, më e bukur e Ballkanit. Kur them Ballkanit, nuk ka në Greqi si kjo. Pra, ne duhet jo vetëm të evidentojmë një kulturë, por dhe një identitet. Kjo është ajo që po bëjmë. Dhe këtu unë besoj që me mbështetjen e Akademisë së Shkencave Albanologjike dhe Akademisë Shkencave, që unë shpresoj që një ditë jenë bashkë, nuk mund të kemi dy akademi, apo është një vend shumë i vogël për të pasur shumë lule. Kultivojmë lulet më të bukura, më erë, dhe këtë traditë kemi që ta zhvillojmë. Po, profesor, komplimenta për punën tuaj, ju uroj sukseset më teshme, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit dhe ju, më prit më gjetëm një ditë me shi, kjo është ditë që i kemi ndalur punimet, jam në një ambient, e kuptoni që është Mallakastra, ju nuk e besoni, po unë po ju akthej për shikusin, shikoj se ku jemi, jemi në qendër të Bylisit, ku është ringjallur qytetërimi, shikoni që ambienti. Vërtet ambient shumë i bukur. Për të mos krijuar, po të qetësuar pastaj edhe ke resorti Lutaj që është prapë një po, perë, profesor, cila tregon që Bylisi dhe Bylinët nuk vdesin. Patjetër, sigurisht. Edhe një herë suksese. Faleminderit dhe ju ftoj të vini një ditë me diell. Faleminderit.